Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi në rubrikën tonë të përjavshme Këndi i Librit dhe për sot mysafir në studio kam të ftuar poeteshën Saldije Aliti, me të cilën do të diskutojmë dhe do të flasim për krijimtarinë e saj letrare dhe jo vetëm për letërsinë artistike, gjithësisht për poezinë që ajo i ka kënduar dhe i ka shkruar shumë një fenomen i shumë të rëndësishëm pra dashurisë. Dhe jo vetëm ne do të flasim edhe për aktivitetet letrare të cilat i ka realizuar në vend dhe jashtë vendit, duke vlerësuar që zonja Saldije është marrë edhe me aktivitete letrare pra në Gjermani i kohëve të fundit dhe në panairin më të madh të librit në Gjermani. E nderuar, përshëndetje, është kënaqësi nderë dhe privilegj që kemi në studio dhe ju falenderoj shumë që e keni pranuar ftesën. Përshëndetje edhe për ju, falenderoj për konsideratën, gjithashtu edhe për mua është. Përpara se të flasim pra për krijimtarinë tuaj letrare, e dim që zhanri të cilin e keni lëvruar më së tepërmi është poezia. Por unë duhet të di se çfarë lexoni ju më tepër, çfarë ju preokupon në fakt të lexoni më tepër? Zakonisht krahas krijimeve të shkruara në vargje, poezisë thonë më pëlqen të lexoj edhe e krijime të shkruara në prozë, sidomos më pëlqen të lexoj romane, në një tregim të bukur, ndonjë reportazh ose një përkëshim interesant. Do të thotë më pëlqen të lexoj gjithçka që ka vlerë dhe që është e mirë dhe që është e bukur dhe që shtjellon diçka të rëndësishme për të përcjellë një porosi të theksuar tek lexuesi. E dim që, do me thonë, rruga e shkrimit është një rrugë, të themi, ndjeshmëri, është intuitive, edhe ju, jo rastësisht, pra i keni sjellë në studio gjithë këto vepra dhe në brenda këtyre minutave do të mundohemi që të i përfshim të gjitha nga pak, me që në numër janë të shumta, por besoj që ju edhe do t'jep një këndvështrimin tuaj në lidhje me të gjitha veprat të cilit i keni shkruar. Çfarë trajton letërsia juaj në esencë? Çfarë zgjon për filozofitë, themi? Poezia është vetë jeta. Është një art që një krijues, një artist e bart në shpirtin e tij dhe atë ngacmim artistik mundohet që ta përcjellë edhe të tjerët, të pala e dytë ose të tretë, do të thotë të lexuesi, të shikuesi ose të vëzhguesi, pa marë parasysh se të cilin zhanër i artit ose botës artistike flasim. Dhe pikërisht vetë filozofia aty fillon, në tëtë ku baron poezia fillon edhe procesi të menduarit filozofik ose psikologjik i aty që e merë dhe e trajton, varsisht nga cili kënd a i e shehë dhe e realizon. Sigurisht se vargu është si njësi themelore organizimit poetik, është më e vështirë për të krijuar, sepse vetë historiku i zhvillimit të letërsisë e konsideron poezinë si ndër krijimet e para të vetë krijimit të artit në tërsi, dhe pikërisht nuk është edhe aq e lehtë të krijohet, sepse është një mjeshtri që kërkon diçka pak më specifike nëse marrim të bëjmë një lloj krahasimi me zhanret ose stile tjera të krijimit artistik. Ne e dim që, domethënë, poezia ose të themi zhanri i poezisë është një nga krijimet më të vështira për të krijuar, për dallim nga proza, nga romani, dhe ju këtë gjë e keni bë, mendoj unë, përderisa i keni shkruar kaq shumë poezisë, edhe jo vetëm pra edhe fenomenit dashuri që edhe në titujt e juaja e gjeta termin shumë shpesh herë të quajtur dashuri, por në konceptologjin tuaj, të themi, si e konceptoni ju poezin, si e përjetoni ata në aktin e krijimit, të themi? Po të rinvarit situata kur e ke motivimin dhe inspirimin e të shkruarit ose të bërit një poezi, sepse atë e hasë gjdo kumët, e hasë në gjdo mese, hasë në gjdo pjesë të jetës, sepse pikrisht është thyri artistit i cili një ngjarje shumë të sje shumë të rëndon të përjeton dhe e sheh më ndryshe se sa të tjerët që e shohin, dhe pikërisht ajo është mjeshtria e të krijuarit që atë ndjenjë ti ta përcjellish në art, që ta përcjellish në varg ose në prozë, dhe dikush që do ta lexoje ta gjeje një pjesë ose një copës jetës së ti që të identifikohet me faktikisht thotë, po ja, unë jam
një, si një personazh I heshtur, I fshehur aty që artisti e shkruan. Edhe pikërisht edhe kjo është edhe ajo puna, artisti atje e ndjen atë kënaqësi kur nëpërmjet ndjenjes së tij, inspirimit të tij, troket në derën e një inspirimi tjetër, motivimi tjetër në emocionin e një e tjetrit, do të thotë lexuesit që ajo ndjenjë e trazuar te ai që e lexon bashkë vepron me ndjenjën e artistit ose poetit. Pra edhe duke natyrisht duke e shoqëruar ndoshta me elemente artistike secili do ta gjej veten tek ndonjë element. Unë dua ta filloj për krahas të gjitha librave që ne kemi sjellur në studio, unë dua të filloj me librin e fundit ose të themi më mirë me librin më të ri të cilin e keni botuar Pranverë dashurie. Si e konceptoni këtë vepër? Çfarë trajtoni këtu? Këtu janë një pjesë, sepse edhe pjesën tjetër nuk munda ta marrë, ndoshta edhe su organizova që ti kemi të gjitha kopertinat të paktën të librave, por nga jo që sigurisht juve ju ka ra nësi se krye fjallës dhe vepre time, të paktën të këtyre veprave që janë në pjesën e tyre përkthimeve, krye fjallë kryesore ka dashurinë. Në më thonë, atë kuptim, fjallën dashurinë në kuptimësin e saj më të gjërë, do të thotë sepse nga çdo që të kthehemi në ndeshjemi me një dashuri. Marim ose japim dashuri. Në çfarë forme dhe çfarë niveli atë e bëjmë, ajo është një çështje tjetër, por koncepti i fjalës dashuri është në gjithë përfshirjen e kuptimësisë së saj. Motivi që trajtohet pikërisht te Pranverë dashurie, por edhe te veprat të tjera, është i mbështetur në atë ndarjen që kritika letrare bën në bazë të motivimit, më thonë, motivi i dashurisë ose erotik, motivi patriotik ose jashtë dashurisë, motivi social ose shoqëror, motivi peisazhit, mendimi, motivi refleksiv ose mendimtar, do thotë parafërsisht këto janë të grupuara edhe poezitë mia të cilat trajtohen në përgjithësi në veprat që janë të botuara. Libri, do të thonë, është i vitit të kaluar, sepse këtë vit ne jemi në përgatitje sipër, sigurisht ndoshta është punë ditësh edhe javës që të shohin dritën e botimit. Libri u botua vitin e kaluar, është në gjuhën kroate dhe promovimi u bë në Velika Guris në Zagreb, më thënë në për festat e nëntorit, në fund të nëntorit të vitit të kaluar, dhe doli një aktivitet kulturor shumë i bukur dhe shumë mirë i realizuar nga Këshilli Shqiptarëve të Velika Goricës dhe me një pjesëmarrje të madhe të krijues vë artistëve, jo vetëm shqiptar, por edhe kroat dhe etnive tjera që jetojnë në këtë qytet dhe në vetë Zagreb. Mes librash gjeta një titull po aq sfidues të themi ndoshta në këtë kontekst dashuri shtengtare. Në çfarë aludoni këtu? Po, pikrisht është e ndërlidhur ajo atë që e diskutuam me kuptimësin e fjales dashuri. Jo të gjitha dashuritë janë në një vend. Kemi dashuri të cilat edhe shtektojnë, disa kthehen, disa mbeten, edhe disa mbeten dashuri të një shtektimi, të një udhtimi, mbeten dashuri të një kstine, të një kohe, dhe pikërisht ajo është një dashuri që është e shtektuar, tani kush si e kupton? Dikujt i duket se është kthyer në stinën e ardhshme ashtu siç vjen edhe shpendet, ose dikujt ka mbetur edhe atje ku ka ikur. Të bëjmë këtë një urkalim, por kur jemi të dashuria dhe po flasim pra për librat që vërtet e mbajnë pothuajse këtë term kaq të bukur që ndoshta e shpëton edhe botën, edhe shpërndan pozitivitet edhe energji të mirë. Po e njëjtë është kuror dashurie. Në këtë vepër çfarë keni trajtuar? Si e konceptoni në fakt? Jo të gjitha dashuritë përfundojnë në kuror. Dhe ato dashuri që janë në kuror, sillen e mbështillen rreth asaj kurore që ndonjëherë e ka atë kuptimin e plot të lumturisë, por ndonjëherë e ka edhe atë kuptimin e asaj sfiduesis ose kuptimin e asaj të i kaluesis ose kuptimin e asaj më themi mashtruesis, për nga njëherë vetë jeta e jep edhe një simbolik të tilë, sepse janë shumë faktorë dhe shumë hatër mbetje që një kuror mundohen të mban edhe nëse s'ka dashuri. Një libër, themi, të cilin e keni shkruar ju, tjetër, na bën pak të mendojmë edhe zgjon pak kërshëri. E keni titulluar E nesërmja.
çfarë e keni lënë si pikpyetje në fakt? Pikërisht edhe ajo filozofia e poezisë që e përmendëm më herët qëndron aty sepse të sotmen të gjithë e dim. Edhe jemi duke jetuar, për të nesërmen nuk e dim. Edhe jemi ata që cilët duhet të ndërtojmë një të sotme të mirë për të pritur një të nesërme. Edhe të gjithë janë kureshtarë të dinë që të kuptojnë se çka do të sjellë ajo. Pikërisht është ajo shpresa, ajo motivi, ajo ndjenja se sigurisht të ndoshta nga kjo që kemi sot, ndoshta e nesërme do të na sjellë diçka pak më të mirë, pak më të bukur dhe pak më të lumtur. Dhe pikërisht e tërë ideja e titullit të kësaj vepre qëndron këtu, që të presim një të nesërme që do ta kishim dashur ta kemi të gjithë. Për në filozofinë e shkrimit e njohim që Rumiu i ka shkruar shumë dashurisë pa në koncepte të ndryshme, në këndvështrime të ndryshme, dhe deshta që u parafërsoj që në të gjitha veprat i keni përmendur dhe kjo më jep të bëj një komparacion pra në filozofinë tuaj të shkrimit, dhe jo vetëm në një libër tjetër Stin dashurie, sepse ne e dim që dashuria është një fenomen njerëzor që njeriu gjithmonë ndoshta e ka pasur të nevojshme për të pasqyruar ndjenjat ndaj njëri tjetrit. Po, në këtë vepër, esencialisht, çfarë keni shpjeguar? Dashuria është në çdo stin, nuk është vetëm një herë. Do të thonë, ajo dashuria jetohet gjatë rëvitit. Mirë po, ndonjëherë. Ose mos keni nxjerrë këtu që dashuria është vetë stinë, ndoshta. Po, ndoshta është edhe ndonjë dashuri që i ka mbetur vetëm një stinë. Do të thonë, ka ardhur dhe ka shkuar dhe ka mbetur vetëm në atë stinë. Do të thotë, kuptimësia e saj qëndron në atë se ne duhet të dashurojmë në çdo stin të vitit, mos të ndalemi në një stin, por edhe nëse është ndonjë dashuri vetëm një stine të mbartim kujtimet dhe gjërat më të mira dhe më të bukura të saj, por edhe nëse na ka lënë përshtypje jo të mirë ose na ka shkaktuar atë ndjenjën e mërzisë ose ndjenjën e pikëllimit, por edhe ajo ka qenë pjesë e dashurisë sepse në fund të fundit të çdo gjë në jetë ka një çmim të caktuar. Dhe, thënë, ajo është stinë në dashuri, është përkthyer në gjuhën slovene dhe promovimi i saj është bërë në Ljubljan në vitin 2018, nëse nuk e gabon. Shumicën e veprave i shoh që janë të përkthyer edhe në gjuhë të tjera, por përveç poezisë keni provuar të shkruani ndoshta edhe ndonjë zhanër tjetër, të themi romani, proza, tregimi. Po, tregim e kam shkruar, janë të botuara, por jo në një përmledhje të caktuar. Romanin e sjellje e mbështjelli, kam dorëshkrime, kam në shkrimet hudhura në kompjuter, por jo ende të arritura të konceptuara dhe të renditura për ndonjë botim. Por ndoshta e radhës si vjen edhe ajo. E shoh fjalën nën në një libër, a do të më falësh nënën? Çfarë keni trajtuar këtu, sepse mendoj që nënat meritojnë një vëmendje duke vlerësuar sakrificën edhe mundin e tyre. Libri është botuar në vitin 2012, pati një promovim shumë artistik, dhe pyetja që në atë kohë më është bërë, çka ke bërë ti nënës tënde? Jo se ne i kemi bërë nënës diçka, po çdo herë, dhe është ndoshta ndër poezit, se edhe ka vetë poezia dhe që është përkthyer në gjitha këto gjuhët këtu, në çdo paraqitje, në çdo prezentim, në çdo lexim, qoftë në gjuhën shqipe, qoftë në një gjuhë të huaj, ka sjell shumë emocion. Ka sjell shumë veçanërisht te gjinia femërore, veçanërisht ata zonja që janë nëna. Por edhe të ata cilat nuk e ka të patur atë merit që të jenë nëna, më thënë gjenjë, e ndjenjë, e përjetojnë me shumë malë. Dhe pikërisht është ajo që ne të kërkojmë falje nga nëna. Më thënë, sa do që neve në duket se jemi të pafalur, edhe pse jemi të vetëdijshëm se nëna çdo herë fal atë që e lindi dhe e solli në botë, por vetë intuita njerëzore, vetë ajo ndjenja e mbrenjshme, ajo pjesa e pafajësisë sikur neve na herë çdo herë na nxjerr sikur me faj. Dhe pikërisht kjo është ajo simbolika e asaj që çdo herë duhet të kërkojmë falje ndaj të gjithëve, sidomos ndaj nënës. Kur po flasim për librit, ju vini nga një disa aktivitete të shumta, qofshin ato letrare, por edhe keni marrë pjesë edhe në panairin më të madh botror për atë librit në Gjermani. Do të doja që të na i shpjegoni pak përshtypjet e juaja. Sa lexohet libri këtu në fakt dhe mund të bëhet një dallim se sa lexohej atje, sa janë njerëzit e interesuar për të lexuar librin?
vetë hapsira dhe ambientet në cilat ishte organizuar Panairi, që ishte një hapsirë shumë e madhe dhe me atë që organizohen panajret tona që edhe nuk I kemi, flasim në tetovën time të dashur me dy universitete, me 7 shkolla të mesme, ne nuk kemi panajre dhe atë që I patëm me shumë vështirësi organizuan dhe tani organizohen me shumë vështirësi, por nuk janë në atë nivel që duhet të ketë një qytet universitar. Atje unë promovova librin Arka e Ndjenjave, cilë është botimi Buzukut dhe sigurisht se ishte një derë për mua që botimet e mija tjene dhe targeti botimeve të Buzukut, pasi është njërë ndër shtëpit botuese në hapsira shqiptare me një background shumë të madhë dhe ishte pjesë e promovimit të librit të stenda e shtëpive botuese të Kosovës atje dhe ishte një sigurisht, ndoshta ishte autoria e vetme shqiptare që arrita të bëj promovim atje, sepse vetë organizimi I panajrit të librit llogaritet si panajri më I madh I librit të organizuar në botë. Dhe kjo sigurisht është një nder, është një respekt dhe është një kënaqësi dhe për këte sigurisht e falemderimet I shkojnë lidhjes së shtëpive botuese të Kosovës me cilat unë atje arrita dhe të prezentohem. Për para se të kaloj tek aktiviteti letrar që realizohet në Gjermani, duhet që pyes edhe për librin Arka e Ndjenjave. Në këtë libër, është libër, po mendoj, nga librat e rinj të cilat e keni botuar? Zakonisht, te ky libër kemi një përmbledhje të poezive, ka edhe disa poezi të cilat janë të pabotuara, janë të reja, por janë edhe poezi të cilat janë të botuara viteve më të hershme, që botuesi ka bërë një përzgjedhje të atyre poezive. Dhe më thënë, tash më themi ndërsa në mesin e poezive më të mira, sepse ashtu ishte ideja që të sjellim një botim pak më të kompletuar dhe pak më interesant, që do të ishte edhe pak më, në më thënë, të ketë të gjitha të poezit që nga vitet e para të krijimi, në më thënë që sepse librimi par Koha Blu, që se kemi këtu, është bëtuar në vitin 1996, atëherë kur unë edhe ende isha studente këtu në Shkupë. Dhe mbetëm bërë shpeqesuj, a ledzohet? Ledzohet. Ndoshta nuk ledzohet në formën dhe dëshirën që ne do të kishim dashur të ledzohet. Ose nuk ledzohet në numrin e në sasinë asaj që është ledzuar në vite më parë, ose më atë që jemi mësuar të dëgjojmë se sa ledzohet në vendet e tjera, sepse tjeti kur je në vendet përëndimore shenë në bus, në tren, duke ledzuar, ndoshta këtu të ne nuk e kemi në atë sasi, por përsëri ende ledzohet, edhe për kunder vështirësive që kemi pasur mungesave të bibliotekave, mungesave të literaturës e nevojshme, mungesave, vështirësive që sjellë zhvillimi teknik dhe teknologjik, për sëri në mund të themi se ledzohet. Ju si poete, me që edhe shkruani, po edhe ledzoni në vazhdimësi dhe besoj që ledzimi është pjesë përbërse në jetën tuaj, cila dhe tishte sekreti, ose më mirë të themi, cila një metod që dhe të jepim edhe të mdhejve, por edhe të vegjelve për të ledzuar qofte edhe në autobus, qofte edhe në vetur, qofte edhe në uthtim, e bëtë një përshkrim shumë të bukur pra nga një vend evropian? Sigurisht në dështat të rritë ledzojnë, derisa kanë teknologjinë e tyre në dorë dhe nuk shkëputen pak kohë I ndanë nga 24 orëshin nga teknologjia. Po që ka ledzojnë dhe që ka ofrote është diçka tjetër, si që sigurisht nuk duhet ta humbë minutazhin e këti emisioni për të diskutuar. Duhet shtëpit botuese, krijuesit, të jenë në hapë me kohën dhe t'i ofrohen ledzuesit edhe në formën digitale. Dhe sigurisht ja dhe këto aktivitetet të ndryshmi që bojnë klube ledzimi, libër këndi ledzimi, në këtë formë duhet të bashkëpunohet me shkollat fillore, duhet të bashkëpunohet me universitetet, dhe më thënë pikrisht generatat e reja të jenë ata që të bëjnë shpërndarjen e librit dhe ledzimit edhe në format të tjera, sepse deshtëm ose deshtëm duhet të jemi në koegzistencën e kohës edhe të veprojmë këto kushte në të cilat jemi. Duhet të ledzohet sepse ledzimi është ajo që të hapë dyert e shumë gjërave të tjera, sepse për mes ledzimit të mëson edhe shumë qka. Nuk është e thanur që duhet ledzohet vetëm poezi ose vetëm romane, duhet të ledzohet edhe shkencat e egzate, duhet të merëndësi është që
një iri ose një individ, pavarësisht atje ku e shef fushën e tij të interesimit, atje të lexoj, le të lexoj në mjekësi, le të lexoj nga jurisprudenca, domethënë varësisht ku ai e shef veten, le të lexoj, nuk është e thënë që të lexoj vetëm poezi, më rëndësisht që të lexohet edhe në profesionet ose në literaturën e profesioneve të caktuara. Dhe për këtë duhet të punohet pak më shumë dhe sigurisht ne mësimdhënësit, institucionet shkollore e kanë atë obligim moral që të ngrisin nivelin dhe të nxisin të rritë edhe moshat e tjera për të lexuar, sepse tetova përsëri të them me kaq vite ende s'ka sallë leximi. Ti kur nuk do t'i kesh ambientin e leximit e kesh shumë të vështirë, me një bibliotekë që shpërngulet, që është pikrisht shtektare nga një objekt në objektin tjetër, ende nuk është duke u sistemuar në institucion të nevojshëm. Gjithë Kosova ushtruan me gjithë rrugët e Kosovës ushtruan me autostradë, me ndërsa në Tetov nuk për 10-15 vite ende nuk arriti të ngritet dhe të kompletohet një godinë e artit, ku do të jenë institucionet e caktuara. Para prakisht ne folëm për poezin, por ju në një aktivitet letrar keni marrë pjesë në Gjermani, mund të na shpjegoni pak përshtypjet e juaja, por edhe me çfarë takimi ka ndodhur atje, për çfarë takimi bëhet fjalë dhe kush ka marrë pjesë në atë takime? Në bashkëpunim me faktikisht në bashkëbisedim me ambasadorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në Berlin, zotëri doktor Ylber Selën, e pam të arsyeshme që të organizojmë një aktivitet letrar, një promovim të krijim të arrisime letrare, dhe harmonizuam kohën, kushtet, sepse të finansohet një projekt jashtë sigurisht të shumë i shtrejt mirë, po unë shfrytëzova kohën e pushimeve pranverore, vizitat familjare që qëndrova te tezja ime, dhe të njëjtën kohë bëm një aktivitet atje. Aty morëm pjesë artist krijues që jetojnë dhe veprojnë në Berlin të zhanreve të ndryshme, familjarë të mi, bashkëshatarë të mi, biznismen, dhe më thonë ishte një diku, një publik e përzgjedhur që kaloi shumë mirë, kaloi shumë bukur, diskutime mbajtën zonja Vjollca Hajdari dhe Mimoza Veliu, e aktivitetin e moderoi Afrodita Suka, një deputete në institucionet e atjeshme. Në zonë ishte një publik i përzgjedhur dhe kaloi shumë bukur dhe ndoshta ishte aktiviteti i parë kulturor që organizon të ambasada në Berlin dhe urojmë që mos jeti vetëm, të vazhdoni edhe më të tjerë. Uroj që ju shtohen edhe aktivitetet, por unë ju përgëzoj edhe për të gjitha librat, sidomos për këto librat e rinj të cilët i keni botuar dhe uroj që të mos ju pushoj pena së shkruari, kështu befasisht ne kemi arritur në minutat e fundit të këtij emisioni. Unë edhe njëherë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit. Falënderes edhe juve për ftesën, për konsideratën, na mbet edhe shumë çka për pa u përmendur, por sigurisht në prapavi fotografit kam folur pak më tepër, përse nga njëherë fotografit flasin më shumë se sa me vetë që jemi këtu. Falënderes për konsideratën dhe për aktivitetin që e bëri, sepse edhe vetë ky emision dhe tema që ju trajtoni në kuadër të programit të Alsatit, janë një urë nxitëse që i ndihmojnë dhe motivojnë të tjerët për të lexuar. Faleminderit dhe urojmë të shihemi në suksese të reja. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, këtu jemi në fund të këtij bashkëbisedimi deri në emisionin e ardhshëm. Miru pafshim.